Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Elana, kjo është motra ime. Edhe jemi në Tiranë, jemi rrugës. Kemi nisur ditën tonë me punka. Për ju që nuk jeni parë te vlogu i fundit, kemi erdhur në Shqipëri me motrushkën time. Të bëjmë disa punka që na duhen. Tani kemi punë letrash si emigrante tamam që jemi ne të dyja. The real one. E shikoni pak që kam bërë një ndryshim te koka ime. Dje lueva flokët e mia. U bëra bjonde, bëra gjysmë bjonde, mirë, një balajazh, po thjesht janë pak më të hapura se sa herën tjetër. Edhe disi më pëlqejnë, disi nuk jam edhe sigurt, sepse jam këtë kohë edhe nxirr, edhe bën edhe shumë diferencë të madhe me lëkurën time. Kështu që nuk jam mësuar akoma me ngjyrën e flokëve, po mundohem avash avash, mundohem. Mbasi të mbarojmë me punët tona, do shkojmë një xhiro deri te qendra, sepse un kam disa filmime të bëj. Prandaj jam mbeshur me një fustankë kështu të shkurtër, do ja u tregoj pastaj. Edhe thash ta them, mos mendoni që jam e çmendur edhe shkoj të bëj punë letrash me fustanka. Jo, kemi thjesht njërën punën mbas tjetrës. Me papën që është, bëm punë me fustanka, pse? E vërtet, e vërtet, e vërtet. Sinjon. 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 Papion. Papion. Me kostum. Me kostum. Kam theksuar këto bajluket e mia para pak më shumë. I kam hapur, i kam bërë bjonde tamam, më shkojnë. Si thonë, ndiem që thjesht do i mërzitem për 2-3 muaj, edhe do shkoj t'i luaj prapë të zeza si që kisha nga fillimi. Okej, njeriu po nuk provoj, nuk kupton. Unë duheshet të provoj, të mësoj, të kuptoj që më shkon, qas më shkon, edhe kur të mërzitem të i bëj ashtu si kishin. Ka do një gjë të keqe. Njafton të kesh lek motra edhe të gjitha tonë. Ja me të se i lbej në shtëpi unë pastaj, i the mamit merr një boj atje, edhe futja kokës. Sa po mbaruam me punët tona, edhe jemi të dyja të këputura të lodhura, sepse jemi në mes të vapës, do me thënë shkojmë nga njëri vendi te tjetri, ose në këmbë, ose me autobuza, sepse s'kemi as makinë, nuk është që ngasim ne dhe thua okej, hajde mot se është në makinë. Jo, edhe në përgjithësi kemi dalë pa kaut, momentalisht edhe unë edhe motra, nuk kemi ngrënë as mëngjes, as asgjë. Prandaj sa po mbaruam erdhëm direkt, hajmë pak bukë. Jemi ullur të një lokal këtu të qendra. Motra mbaroi me pasaportën që kishte të marrë këto gjërkat. Edhe po më hajt bukë, po më hajt realisht shumë bukë. Kemi porositur një avokado toast, edhe një të kripur edhe një të ëmbël. Do shohim si do jenë tani. Po më duket çdo lloj ushqimi që të më dal para tani edhe të mos më pëlqej do e haj, thjesht sepse më hajt bukë. Porosita një lëng molle të pi të provoj. Mua në përgjithësi nuk më pëlqejnë gjërat të shëndetshme. Dua të them si fillim. Më pëlqejnë gjërat që kanë shumë sheqer. Edhe më thanë këtu që nuk kanë Bravo Mall, sepse unë porosis gjithmonë Bravo Mall kudo që të shkoj. Më thanë që kanë lëng molle të shtrydhur. E kuptoni, të momenti. Edhe thash, unë do e marr ta provoj. Edhe pastaj po mendoja që mos bëra dallallëk, mua nuk më pëlqejnë këto gjërat, këtë andej. Po e provova dhe shumë e mirë. Më pëlqeu tepër shumë. Motra mori ndërkohë një lëng jeti që ka brenda panxhar karot mollë. Unë ndërkohë mendoja që pasaportën e marrë te njësia, atje ku shkoj për ta nxjerrë, edhe kemi afër te shtëpia. Edhe vajtëm atje para ca ditëve, më tha, nuk merr këtu pasaport gocë dashur. Te drejtoria e policisë te Myslim Shyri, edhe unë nuk e prisja këtë. U surprizova. Ndërkohë nuk e dija ku është Myslim Shyri, kur e pash te Google Maps thash, ha, Ançela. E mora fotografitë e pasaportave të mia me vitet po përkeqësohen. Çdo vit dalë edhe më keq, nuk e di si ka mundësi, se dikush me eksperiencë do thoshte që mëson, edhe përmirëson, por jo, ha. Dhe sa për lëngun tim të jetës është gjëja më e mirë në botë. Thjesht motra ime nuk din as të haj as të pi. Për motrën time Coca-Cola është the top of the top, kështu që mund të arrini të kuptoni vetë. Bravo Mall, jo Coca-Cola. Okay. Desha të shkoj të laj pak duart në banjo, nuk ka ujë në banjo, nuk duroj dot me jetën time. Jashtë janë 40 gradë që të godasën kështu, unë mes ballit. Neve kaq vite nuk marrëm ndonjëherë autobus këtu si vjet në mes të vapës, kujtuam e tham,
le të provojmë të marrim autobus. Jo shumë eksperiencë mirë deri tani t'ju them të vërtetën, sepse mbas autobusat që kemi ne nga Fresku nuk janë të njëjtat me ato të qendrës, po autobusat që kemi ne nga Fresku nuk kanë kondicioner. Edhe ky si fakt e kuptoni nuk është shumë i mirë. Por e dini çfarë kemi bërë këto ditë? Kemi vajtur në protestë. Kemi 2 netëresë që po shkojmë në protestë dhe jam shumë e kënaqur që ju bashkojmë kësaj nisme. Edhe bravo të gjithë ju që vazhdoni, e dilni se u bën 2 muaj. E shpresoj që të kemi një përgjigje për kërkesat tona më në fund. Edhe tani është ora që të provoj dallallëkun që ka marrë motra ime të pi. E di qa, e prisja të keqe, po kjo ka kaluar të gjitha pritshmëritë e mia. Jo thjesht e keqe. Faleminderit shumë. Erdhi ushqimi. Kjo këtu është avokado toast e kripur me avokado, me vezë dhe krem djathi. Ndërkohë që këtu kemi ëmbëlsirën tonë, e cila nuk e di me ç'është, me fruta, gjerka kështu, nuk e di. Put you on a one-way flight. I can get you away tonight. You know I can change your life. First class, alright. Kjo gjë këtu i ndodh motrës time kur është në mes të vapës dhe nuk ka fjetur gjumë. Është kombinimi më i keq që mundet të ketë motra të jetë e saj. Nuk mundeni të kuptoni situatën momentalisht. Edhe e dini çfarë bën motra ime në këtë moment? I kërkoj të më bëj foto. Në mes të diellit. Po, se unë kam bërë fustankën time të bukur, të shkurtrin. Është kështu veror. Kam bler flokët e mia dhe të shoh disa foto të bukura kështu qutsi. Mbasi kemi ecur gjysmën e Tiranës, erdhëm këtu që të bëj një filmim për një bashkëpunim. Kemi gjysmore këtu. Jemi te sheshi ndërkohë. Po, më në çimenton, mes të çimentos. Kemi gjysmore 40 minuta që po filmojmë, mbarojmë e them una, o zot shiqur dek në shtëpi, më tha do mbesë të ta foto, të doja të jem cute e bukur njëri tjetër. Ku kam hap? Motra, kam një super ide. Jo. Do të shkoj. Jo, nuk dua. Në Jo. dajt, Jo. në dajt do ketë freski tani. Po, të shkosh. Tani dhe në mes të çimentos e mendova që po të shkojmë Po, në natyrë. Po, zemra motrës të shkosh. Bëj foto, më Motra, dërgoj nuk dhe është mua. bukur kështu. Të shkosh, unë do shkoj në air condition, ti shko ku të duash. Motra ime thotë do shkoj në kondicioner, ndërkohë shkojmë në shtëpi edhe ma mbyll kondicionerin. E hapun ma mbyll motra, E më thotë të bëjmë ekonomi. I them ç'e ekonomi? 40 gradë, do robi të ftohet edhe nuk ka mundësi. Është si ajo, ç'a fotografi 40 gradë, do robi tik në shtëpi s'ka mundësi. E di ku do desha të isha tani. Vërtet. Po të më pyesje ku do deshe të ishe momentalisht, do të thoja, e di ku, në Kapshtic, në Dardh, në një lokal që kishim mbajtur që ishte në mes të pyllit, ishte freski total, edhe dëgjoje vetëm ujin që rridhte atje. Ose në thef. Ose super ide. Do të shkojmë në thef? Po. Jo vërtet. Po. Unë shkoj. Po. Ishte shumë bukur. Po. Hajde. Ikim. Vdiqja nga vapa. Kush është më çejur fur mbrapa, Hapa dallapa. Si film horrori dukesh tani edhe me këtë këngën që këndon. Nuk do më flas për gjithë javën motra me nervat që ka. Se vazhdo në bërë bullying, në vend që ta zburë se situate, më bërë fotografi edhe më bullizo. Ignorante. Jemi kthyer në shtëpi, kemi fjetur gjumë, jemi zgjuar, edhe tani unë jam në kuzhinë, edhe po pres verdurat tona, të cilat vajte i bleva te marketi. Edhe tani po i pres të gjitha që të bëjmë përsëri kuskus. Ne në përgjithësi, të ditë kemi ngrënë një kuti plot që kishim me kuskus e kemi mbaruar. Tani kjo ishte fundit, domethënë. Kemi gatuar vetëm kuskus. Herët që kemi ngrënë në shtëpi, dua të them. Shumicën e herëve nuk kemi ngrënë, po sa herë kemi ngrënë në shtëpi, kemi ngrënë vetëm kuskus. As edhe një gjë tjetër. Po e gatuaj unë sepse motra ime u zgjua edhe është keq me barkun. Ishte radha e saj të gatoj sot, sepse kemi bërë me radhë. Radhën e parë gatoi motra, radhën e dytë gatova unë. Tani e kishte motra, po është keq me barkun, e po pret ciklin, edhe normale ne femrat vuajmë çdo muaj, e dini ju, e kuptoni. Po në hajshe të dyjave, mbase pastaj në darkë do dalim edhe një xhiro prap te qendra, të shohim si do jetë edhe motra, se ne kështu i kemi planin, po të mos jetë mirë motra nuk e di, po do bëjmë ndonjë gjë. Kështu që duhet të bëjmë gati nga fillimi. Unë bëra banjë, u lava, poqa make-upin tim, edhe duhet të rilyem, po të dalim, të rivishem. Tani për tani më hajt vetëm buk. Unë kam këto ditë që nuk po fle gjumë shumë mirë. Njëherë nuk e di pse, po më kap një si tip lloj stresi çdo herë që shtrihem te dhoma. Nuk e di pse, mos më pyesni. Po përveç asaj, bëjnë edhe zhurmë nga lart. Këtu dëgjojnë të gjitha.
ata. Edhe ka familje lartë me sa kam kuptuar, thrasin ata, bëjnë, kanë fëmijë që nuk kanë fare ata. Bëjnë ka ai që ka bërë shtëpinë, që nuk ka menduar fare për si themi, i homonusi, për privacy, për eko, për zhurma, që ri dëgjoj unë, jam lodhur, kam mësuar gjithë problemet e tyre familjare. Të gjithë e kam mësuar. Të luem prap, po luem çdo ditë edhe jam mërzitur, nuk duam më. Po problemet kishin gjithë njerëzit në këtë botë, motra me të njëjtat me ty. Procedura që duhet të luem, pastaj të vi në shtëpi, të çluem, të bëj skincare-in tim, pastaj nesër mëngjes të zgjohem, të luem, të çluem, jam mërzitur. Do dalim përfundimisht. Motra është më mirë, si e je më mirë? Gjysmë. Është kështu e kështu. Sot do dalim për të qendra. I dërgoj motrës një vajzë në Instagram, e cila ka emrin Fione. Kam edhe unë të Instagram im, e ndjekim të dyja. Merret me rrjetet sociale, domethënë thjesht nuk njihemi. Edhe i ka dërguar motrës të dalim për një pije, për diçka. Edhe tham, si jo, why not? Të shkojmë një xhiro edhe te qendrat, se këto ditë s'kemi dal fare nat. Kemi bërë vetëm punka në mëngjes edhe në darkë. Protestë në darkë. Po, e vërtet, po nuk kemi dalë të pim diçka, do të them. Jo, nuk kemi dalë të pim diçka, s'kemi dalë të hajmë diçka të mirë, edhe sot që ulëm në drega atje, ta i vendi që ulëm, e mu duk sikur kishte gjëra të mira, se kështu në katalog dukeshin të mira, ndërmende të dyja gjërat që porositim njerëz nuk ishin fare të mira, e vërtet është. Edhe do mund të ishin, se kishin potencial të ishin, nuk ishin fare të shishme, as njëra as tjetra. Edhe hengrat, se me dhim se shin lekët, do me thënë hengrëm. Njërën pjatë mbaruam, tjetrën një qereku në hengrëm e pjatës tjetër. Edhe ndjesha atë që velitjen, që nuk më pëlqente, edhe nuk mbusha, edhe u fryva kot, edhe i pagova, edhe u hodhën plera, edhe që nga fjanë. Kemi ngrem një ditë mirë. Kur vajta mbas luerjes së flokëve të mia, edhe mora te zgara Korçare 2 sanduiqe me kërnacka, me patate dhe me xaxhiq. Ishte dreka më e mirë që kam ngrënë këtë ditë. 3000 lekë të dyja. 3000 lekë të dyja. 3000 lekë të sasa ishin. Të dyja. Unë i them në fillim se unë nuk kisha lek me vete, i kisha kart, edhe kisha një 10.000 lekëshe me vete. Edhe vajta tjetër sa vajta i pyete që mundem të paguaj me kartë, më thanë nuk mundesh të paguash me kartë. Tash, okej, perfekte. I them, po sanduiqe bëni? Më thot po. I them, sa kushtojnë 2 sanduiqe këtë andece? I them, nuk kam shumë lek cash, do me thënë. E kisha në mendje që të paguaj me kartun. Isha qetë, po jo. Edhe më thot 3000 lek, i them jo një sanduiq, 2, i them. E më thot, po, 3000 lek e 50, sa më tha, 3000 lek e 400, diçka e tillë. I them, a për të dyja sanduiqet? Më thot, po, okej, i them, mirë, bëj. E unë mendoja që 10.000 lekëshe nuk do më mjaftoj, thash, do mundem të marr vetëm një sanduiqe dhe do ngelet motra pa ushqim, prap, ose do e ndaj një të dyja pastaj, se s'kisha ç'bëj, ishe edhe vetë, motra ishe në shtëpi, unë kisha vajtur të luaj flokët vetë. Po, ja që drekat më të lira janë edhe më të mira. Nuk është e thënë gjithmonë që ato më të shtrenjtat, më elegante, më të bukura janë edhe më të mira. Jo, nuk është e vërtetë. Tot për shembull paguam 20 euro për 2 pije dhe 2 pjata që të hajmë një si tip brunch edhe nuk hëngrëm. Te zgara Korçare të shkon gjithë. Not sponsor. Do desha të më paguanin, po s'më paguan. Motra, kjo pudra jote nuk po nxjerr pudër. Që do veshën tani? Është pyetja ime. Shumë muhabet serioz. E dini çfarë po mendoj të vesh këtë fustankën këtu. E kam marrë kastile për në darkë, është kështu i shkurtër, edhe ka këto detaje të bardhat e qafa që lidhet kështu si. Kam marrë edhe një opsion tjetër, që është bluzja e re që ju tregova që kisha bler te vlogu i fundit. Ajo lilaja nga Stradivarius më duket që është. Po me atë duhet të vesh pantallon. Edhe disi nuk dua të vesh pantallona me këtë kohë. Nuk duroj veten time, nuk duroj të kem lëkurën time lart me ajo, më të kem edhe xhinkse që të plas nga vapa. Nuk duroj. Kështu që do shkoj mbase me opsionin e fustanit që të mos rrita mendoj shumë. Kam edhe një fustan tjetër vërtet është. Tani kënga të dyja të vesh, nuk e di. Kam edhe këtë opsionin këtu, tanin i cili është disi kështu i gjatë deri poshtë. Edhe ky është i bukur, të vesh këtë thoni, këtë do vesh.
Arritëm te qendra, kam veshur fustankën time blu sot. Edhe e kisha në mendje ta marr me veten pushimet që do shkoj në një ishull grek, edhe të bëj atje foto. Po thash e di ç'a, mundem ta vesh edhe këtu, edhe te ishulli grek. Sepse duhet ta vesh vetëm një herë unë këtë fustanin, se kuptoj. Mendja ime, edhe vesh edhe sot edhe kam kombinuar, nuk e di po duket, tani duket. Kam vënë lapsa blu te syt. Kastile, I mendova detajet unë. Unë këtë e bëra kastile. Edhe vesh edhe fustankën time, ndihem e bukur. Vesh edhe takat e mia, po më janë bërë disa flukska fantastike te këmbët, edhe mezi po hec, motra do na shkelin, po takat I vura. Sepse sakrifikoj në këtë jetë që të ndihem unë e bukur. Bravo, lund, prit. Dërgo motra ime, cila duket pak e lodhur, pak kështu e kukur. Por është shumë e bukur në të njëjtën kohë, sepse ka veshur fustankën e saj kafe me këto takat besh që I dua edhe unë, sepse kanë si quhet kjo katrori e para? Është katrore e para. Shumë herë. Këtë fustanin e kisha marrë unë nga Komensi dhe ja dash motrës. Motrës I rinte e madhe, vajte ngushtoi dhe tani I ri shumë bukur. Thank you. Ta gëzosh. Mirëmëngjes nga shtuna jon. Dje u ktheva në shtëpi, nuk ju fola fare, fjeta gjumë isha e kputur, sepse u vonuam pak, edhe sot I zgjuar që në orën 6:30. Orën 7 paca u zgjova, po okej, pra. 7 paca, 7 u zgjova ty. 7 u zgjova, po. Po kam fjetur gjumë në orën 1, 2 edhe prap me shkëputje. I hapja syt, flia prap. Përgjithësi nuk e di pse gjumi këtu në Tiranë nuk ma ka shijuar fare. Atë desha të them. Edhe jemi te Klinika Grande. Dita e dytë e javës që vim te klinika jona që bëjmë laserin, sepse herën e parë motra bëri gjysmën e këmbës, tani do bëj gjysmën tjetër. Unë do bëj gjysmën e bikinit që të vazhdojmë me ditën tonë. We're so good in having fun. Mbaruam me laserin ton. Dhimbja ishte e përballueshme. Ja dolëm edhe tani të shkojmë të hajmë diçka sepse ora ka vajtur 9:20. Ne nuk jemi ngrënë mëngjes. Edhe tham të shkojmë në këmbë që të bëjmë edhe hecin ton për ditën. Këtë ditë kam bërë nga 10.000 hapa çdo ditë. Edhe unë. Bravo na lumt. Bravo na lumt. Edhe Bravo na qoftë. Edhe tani të shkojmë te Frutsa. Një lokal që na kishte propozuar Gjena kur kishim mbajtur herën e kaluar, e na kishte pëlqyer, ka gjëra kështu më të shëndetshme, sepse plani I parë ishte të shkojmë te një kreperi që ka këtu afër. Pastaj thashun, tani nuk është shumë mirë, dhe ta mirëmbajmë pak trupin ton, të mos hajmë Nutella me mëngjes. E tham do shkojmë te Frutsa. E dajmë pastaj Nutella. Po. Kjo rruga këtu është nga të preferuarat e mia në Tiranë, sepse është kështu plot me pemë. Edhe nuk ndiem që jam në qytet, ndiem që Listi ka një vibe shumë ndryshe. Po, vibe peme. Vibe peme? Duket sikur je në Amazona. Po, në Amazona fix. Edhe jemi me fat sepse akoma kemi hije, edhe nuk ka filluar vapa e fort. Është ora 9:20. Për do një orë do vdesim. Po tani për tani jemi okay. Body like a smoothie, like something from a movie. We can make me feel some type of way. Eyes go kind of flirty, hands are pretty sturdy. Baby, I could dive into you. Kthyer në shtëpi, kam fjetur një super gjumë, por kur I them super gjumë. Jore. Sa shave gjithë komshin, pastaj tjetër. Po, I shava gjithë komshin se nuk mundeni të kuptoni sa shumë zhurmë bëjnë, edhe këtë dëgjohet, mund të jenë duke folur njerëzit lart edhe dëgjoj, unë dëgjoj muhabetin. Pastaj kur fillon e thrasin, hedhin gjërat se dëgjohet bam bum. Fëmia që kanë lart duket kishte hedhur një karige, nuk e di çka kishte bër, diçka kishte thyer, pastaj kam dëgjuar gjitha. Po s'kam shpejt tani. Vajta te dhoma që është pak më mirë, nuk dëgjohet aq shumë, edhe fjeta më në fund, gjumë tamam si njeri, nuk kuptova asgjë, kur fjete, kur më mori gjumi, kur u zgjova, isha perfekte. Ishte ajo që kisha nevojë realisht në jetën time. Edhe sa u zgjuam pastaj, e dini ç'a bëm? Se dini. E dini ç'a bëm? Ju se dini. Po, ju se dini, se po kam do. thënë. Po,
ne porositëm krepa edhe hëngrëm. Sepse kur zgjohesh ndonjë ëmbëlsirë, unë desha diçka të kripur e vërtet është. Po motra me që deshte krepa thash, hajt, do sakrifikohem e do haj edhe unë krepa me Nutella e biskot. Faleminderit motra. Në këtë jetë ti aq shumë ke sakrifikuar për mua. Se Je kupton personi dot. që ka sakrifikuar më shumë nga të gjithë për mua në këtë jetë. Ti mbase tallesh, po një ditë, Unë të tallem unë me ty. një ditë, Guxoj unë të tallem. Me sakrificat që ke bërë ti në këtë jetë. Unë të guxoj. Gjithë ato sakrificat. Por atëherë se kam ballin e pastër, nuk kam besë si njeri. Hashti Nutella me biskote dhe të tallem unë. një ditë Jo, do më inshallah. falemnderosh Për çfarë? për gjithë këtë sakrificën. Po, sigurt. Një ditë do kthesh në Itali e do thuash, do I thësh Klejdit, unë dua të haj ëmbëlsirë, do thot Klejdi unë s'dua. E pastaj atje do shikosh si është tradhtia. E vërtet. A është e vërtet apo s'është? Është një nga tradhtit më të mëdha kjo. Të duash ëmbëlsirë dhe tjetrit thot jo. Po, atje është tradhti. Prandaj them, Po, u sakrifikova sot. e bërë Edhe- tëndën. Po. E Unë çfarë? sot në mëngjes ndërkohë nisa ditën kështu do shkojmë të hajmë të shëndetshme, do bëjmë hecjen ton, do bëjmë gjithatë I bërëm. i bëm. Atëherë i bëm. Rën- Sa hëngrëmi dhe krepa, bravo. Ishte që ti themi bravo vetes ton. Isha lërë tani pak sepse po filmonim disa story të fundit këtu te shtëpia, e kemi mbledhur pak. Duhet të fusim gjërat nga jashtë brenda motra. Po, Tavolinën e këto. kemi mbaruar siç mundeni të kuptoni më punka, po kam edhe një dy gjëra të fundit të fuste valigja që ta mbyll, edhe fluturimin e kemi në orën 8, edhe unë edhe motra e ka 8:40, unë e kam 8:10, kështu që jam me fat sepse kësaj radhe nuk do jem vetë në aeroport, se ju që udhëtoni shpesh, e dini që ato 2 orë që kalon atje te aeroporti, sidomos kur je vetë, janë vdekje. Për mua janë vdekje, nuk e duroj fare, dua thjesht të bëj një kështu e të jem te shtëpia ime, nuk bëhet deri sot. Shpresoj për 10 vite të kenë bërë një teknologji të re, disi të teleportohemi, si themi, të teleportohemi, të transformohemi, të po. transportohemi, Transportohemi. Të- Edhe të të... është më mirë të udhëtosh në mëngjes herët, vallaj, si sa të rish tani si porim ne kot, si kukumjaçka. Si ringu kumjaçka? Si ne? Një lloj me ne. Se dija unë që ishin kaq të bukura kukumjaçkat. Kukumjaçkat janë në fashion icons. Në botë janë. Edhe desha të them që unë me shumë mundësi nuk do postoj shumë video tani. Mbase një pa edhe një nuk e di kur do e postoj. Po, Sepse po fillojmë pushime. po. Edhe kam vendosur sa të mundem të pushoj, nese, deri diku. Edhe po, nuk po e besoj dot që është gusht. Do një gjë interesante do na thosh se na lodhe. Unë do mundohem të postoj, sepse unë do ik me pushime pak më vonë, te mezi gushtit. Kështu që deri atëherë shpresoj të kem kohë të postoj, të jem pak aktive, sa të kem mundësi edhe unë, sepse edhe vapa, kur të godet këtu te koka, edhe je jashtë edhe duhet bësh gjëra, unë nuk dua të hap kamerën në atë moment, unë dua të vdes në atë moment, e kuptoni? Sa exagjeron si ro. Po, se ti vallaj, se ti vallaj je njeri do me thënë që i merr gjërat shumë lehtë. Motra ime kur jemi jashtë dhe ban Kukumjaçke exagjeruar. kur jemi jashtë dhe ka vap, motra ime bëhet njeriu më i grindur në botë. Po. S'keni parë njeri më të grindur. Jo, Edhe unë nuk mundem edhe jam e lodhur edhe do të shkoj në shtëpi të plequm edhe është gjithkohon. Unë dje merri dhe cikli motra. Po, Edhe nuk isha mirë. se ditët e tjera që nuk ishe cikli, Çfarë bëra ditët e tjera? grindeshe. Për çfarë? Për vapën, për gjumin, për... Kur u grinda, nuk u grinda. Mbaruan punën tonë, bëra çfarë duhet bëja. Gënjen, sa Ti gënjen, gjysmë fjalë të thotë. sa gënjen, sa gënjen. Motra, si ndihesh që nuk do më kesh gjithë gushtin tani? Shumë bukur.
Motre e kam të filmuar këtë gjë që the tani. E të kesh turp. Po pra, të vi turp. Që më grindem. A grindem. Ç'e ke ti tani? Jo, të vi turp me këtë që the. Lere tani. Unë të flasme. Pastaj të shkosh udhëtime vetëm me burrin tënd. Do hash dru. Motra ime është tradhtare. Kështu do jetë emri i këtij vlogut. Kemi arritur në aeroport. Situata nuk është e mirë. Kam vënë motrën time të më mbaj telefonin tani që të filmoj dhe shikoj në fytyrë që do të më vras. Qa ka ndodhur tani? Unë e kisha fluturimin tim në orën 7:50 të mbasditës. Okej, super. Motra e kisha në orën 8:40, 45. Kështu që thënë do vim bashkë në aeroport të rim. Edhe motra do rinte pak më shumë derisa të fluturonte. Na solli ne Klinti këtu, kushëriri jon, dintëm ne, pim kafen ton, shumë bukur, shumë nice të gjitha. Hym brenda, sa hym te aeroporti, shikoj unë, është shtyr fluturimi im, ora 7:50 ka vajtur në orën 8:40. Motra do me thënë e ka e 45, unë e kam e 40. Kështu që kemi erdhur në aeroport 4 orë para, kot, pa lidhje. Edhe tani porim të dyja. Po pim B52 të një kafe, se s'kemi të shbejmë, më është mpirë prapanica nga e ullura kaqor. 11 euro kemi paguar për 2 copa pizza, për B52 nuk e di akoma se do paguajmë, sa janë 4,20 është njëra. 20 euro për 2 copa pizza, edhe 2 B52. Nuk durojmë, edhe kemi akoma, ora 7:15 tani, kemi akoma një orë ca. Derisa të fluturojmë. E urej Wizerin, e kam thënë herë tjetër, mbas e kam thënë shumë herë, e urej nuk e duroj më si kompani, që të bëj që jam e varfër, edhe nuk kam lek që të fluturoj me ato kompanit që janë më të shtrenjtë e më të mira. Që të bëj? Mirë mëngjes nga dita tjetër. Jam më në fund në Athinë, jam në makinë, sepse ka erdhur Nadia të më marr, edhe do shkojmë në plazh, sepse është diel edhe të dielat i kemi për plazhin e këtu, me kushurinë, do vi edhe Irini, do shkojmë tani ta marrim nga puna, edhe te plazhi do shkojmë të gjejmë edhe Manuelin që është vllai i Nadias, me të dashurën e tij, kështu që do jemi të gjithë bashkë. Dje nuk ju fola fare kur u ktheva sepse më kputi udhëtimi i kthimit. Ishte nga eksperiencat më të këqija që kam të jete ime nga aeroporte, nga avione, këto gjëra. Kur arrita, përveç që u shty fluturimi ime dhe arrita shumë vonë në Athinë, pastaj sa erdhëm këtu, duhet të kalojmë kontroll te aeroporti për pasaportat tona, sepse vjen nga një shtet jashtë Europës. Edhe them okej, do shkoj, kontrolli pasaportave në përgjithësi mban shumë pak, se un kam edhe pasaportën europiane dhe ndahet te pasaportat europiane dhe pasaportat huaja. Edhe te pasaportat europiane nuk ka në përgjithësi shumë radhë. Kësaj radhe, aman, shkoj unë atje edhe shikoj plot me njerëz. Duhet të ishin 3 fluturime bashkë që sa kishin arritur, edhe bëheshin nami, edhe nuk ndajshin pasaportat. Shkonin të gjithë në të njëjtin vend, sikur të kishe pasaportë europiane, sikur të kishe pasaportë huaj, ishte e njëjta gjë. Kështu që radha nuk kishte fund. Unë prit atje diku te një orë ca. Arrita në shtëpi në orën 1:30 të natës. 1:30. Edhe kisha dalë nga shtëpia ime nga Tirana në orën 3 të drekës. Bëra një banjë dhe fjeta gjum direkt. Do t'u zgjova zbrasa pak rrobat e mia, valixhet e këto, e pastaj më mori Nadia në telefon, më tha, hajde, do vish në plazh, i them, e di qa, po vi. Edhe ja ku jemi. It's as simple as it seems, the twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me. Irini deri tani ka ngrënë një sufllaqe, ka ngrënë gjysmën e ditës që kisha marrë unë të haj, edhe tani po vazhdon me byrek me spinaqe dhe me djathë. Punoj atë ditën. Po. Zgjova në orën 5. Po ku i fut do të di unë? Po my god. Ku që atje s'ki asgjë? Si e bën? Po sekretin. Vetë mami, çka më ka lirë. Apart. Open up my heart and you'll find love, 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 love. Love, love, love. Open up my heart and you'll find love. It will never grow old, even when we grow up. It
it's up to us to stop it.